Mirëmbrëma e lajmit orës 20 ja dhe kryetitujt. Nxënësit e shkollave të Prishtinës nuk do të lejojnë nesër që të japin dhuratë mësimdhënësve tyre me rastin e 7 marsit. Shkollat u zotuan se do të respektojnë vendimin e drejtorisë komunale të arsimit. Familjarët e dy viktimave që vdiqën nga aksidenti tetorit kaluar në rrugën B në Prishtinë protestuan sot para pallatit të drejtësisë. Ata cilësuan si të butë dënimin për ngasjen që u gjet fajtor duke u dënuar me vetëm 3 vjet e gjysmë burg. Vendimi i Kuvendit Kosovës për emërimin e Nasser Shalës në krye të Agjencionit për Krahasim dhe Verifikim të Pronës zemëroi fort ambasadorët e SBA-s në Britaninë së Madhe, ky fundit hoqitore edhe nga drejtimi i bordit të agjencisë. Një mozaik unik që paraqet emblemën e ushtrisë lirimtare të Kosovës do t'i dhurohet nesër familjes Jashari, punimi është bërë me gëzhoje plumbash dhe veprë Besart Gashit, autorit mozaiku Giganta Adem Jasharit. Tri verzioni janë dhënë për deklaratën e presidentit serb Aleksandar Vučić të dhënë agjencisë ANSA, ku citohet të ketë paralajmëruar njëjë të kushtuar të Kosovës. Gjithë kjo në tentim që demantohet verzioni i parë që u citua edhe nga mediat e njohura botërore. Të gjitha produktet 6 euro për përvjetorin e 4 të Komodita Home. Kabinet druri flower me trasishtar 6 euro. Farse robash vetëm 6 euro. Tavolin për rekurosje 6 euro. Komodita Home. Diplomatët e shteteve të fuqishme të akredituar në Kosovë dëshpëruan edhe njëherë me politikanët kosovarë. Kse radhe me deputetet e kuvendit të cilët e votuan emërimin e Nasser Shalës për drejtor të agjencisë për verifikim të pronës. Në shemb paknaqësie ambasadori britanik dha dorëheqjen nga bordi i kësaj agjencie. Një vendim i kuvendit të Kosovës zemëroi fort ambasadorët e SBA-s e Britanisë në Kosovë. Madje për emrimin e Nasser Shalës në krye të agjencionit për krahasim me verifikim të pronës, shefi i diplomacisë britanike në Kosovë, Rory O'Connell, mori një vendim. Si rezultati i këtij vendimi të pavend, ambasadori britanik ka dhënë dorëheqje nga pozita e kryesuesit të bordit të agjencionit kosovar për krahasim dhe verifikim të pronës. E këtë veprim të britanikut njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Elvin Blakaj po sheh si porosi ndaj kosovarëve. Ndërkombëtarët nuk durojnë pafundësisht shkeljen e marrëveshjeve mes tyre dhe që një moment do të tërhiqen. Që do t'tregu me tërhiqen e ambasadorit Rory O'Connell. Është për sikur se britaniku reagoi edhe amerikani Philip Kosnet. Thellësisht jam i zhgënjur me refuzimin e kuvendit të Kosovës që të zgjedhin leadership profesional në agjencinë kosovare për krahasim dhe verifikim të pronës. Deputetët treguan që më shumë vlerësojnë nepotizmin sesa të drejtat e pronave të kosovarëve. Vendime si ky, sipas profesorit të së drejtës ndërkombëtare Afrim Hotit, ndodhin mandat pas mandati, andaj edhe mund të rrezikojnë seriozisht integrimin e Kosovës. To nuk janë objektiva për të cilat vendet tonë amike kanë investuar. Pasi dilemë ndoj që ta shortë koha që të reflektohet dhe në vend të këtyre fenomenë pra të instalohet meritokrasia, për ndryshe do të kemi probleme në integrimin tonë dhe do të mbetemi të izoluar. Por, këto mund të mos janë të vetmet pasoja nësë ashtu si me taksën, por dhe mendime tjera që binë desh me vendet aliate, me të cilat mund të përballet Kosova. Si pas Blakajt, historia të regon se aliancat mund të mos jenë të pafundësishme, në rast se bjen desh interesat strategjike mes vendeve mike. Deputetet e kuvendit nuk e nisën me ko seancën e veçantë që ju kushtuaj po 5 UÇK-s. Kur nisën seancën aty u tha se themelet e shtetit Kosovës qëndrojnë fort mbi veprën e gjithë atyre që rrokën pushkën në luftë ndaj armikut nën petkun e UÇK-s. Deputetet e Kosovës edhe njerë të reguan se nuk respektojnë oraret, pasi asë seancën solemne nuk e nisin në kohën e paraparë. Ndonë se në rend të ditës të mërkurën është mbajtje seancës së veçantë që i kushtohet 5, 6 dhe 7 marsit të 1998-ës, 3 ditëshi që e ka marrë emrin epopeja UÇK-s. Në ndërim të Adem Jasharit me familje, flejimi të cilit bërë historinë deputetet e PDK-s, kishin veshur fanela të veçanta. Kryetari Kuvendit Kadri Veseli tha se themelet e shtetit të Kosovës që ndrojnë fort mbi veprën e gjitha tyre që nën petkun e UÇK-s rrokën pushkën në luftë ndaj armikut. Në shekullin e 20, Kosova hyri në hartën e vendeve të lira dhe aty do të qëndroj për gjithë jetë. Ky është zotimi ynë i madh për gjeneratat e reja që do të trashëgojnë këtë vend të bekuar nga Zoti dhe njerëzit e mirë. Veseli përmendi dhe situatën e tanishme politike, kur Alianca Kosova-Amerikë ka pësuar luhatje.
kove të funit, jemi dëshmitarë se janë hapur dilema, janë shtruar pikpyetje për të ardhmen e këtij partneriteti. Sot është dita t'i heqim këto dilema dhe t'i bëjmë të pakuptim ta këto pikpyetje. Nga ana e tij, kryeministri Ramush Haradinaj pati fjalë më të shkurtër. Edhe themi urime për ngjallje, sepse në marshin e natë të tetës, një familje ushua në mënyrë që të ringjallet një popull i robruar dhe në gjirin e ti u rikthye sërish familja Jashari. Në përkaz fal sakrifices supreme dhe të parëshme për lirit Jasharve, ka ndodhur kthesha historike. Si tradicionalisht, seanca për epopjen e ushtrisë lirimtare të Kosovës ka mbajtur minutën e heshtjes në ndërim të gjitha tyre që ranë për Kosovën, e lirë e demokratike. Lavdi. Në 21 vjetorin e luftës së Jasharëve, një iri nga Drenasi ka përgatitur një dhuratë për këtë familje nga Prekazi. Për ta, ai ka bërë mozaikun nga gjojat e plumbave. Vetëm edhe disa gjoja kanë mbetur që ta përfundoj mozaikun. Kështu me mbetje plumbash, Besart Gashi po jep jetë mozaikut ku paraqet emblemën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Krejt këtë punim i riu nga Drenasi e bëri për nder të epopesë së kësaj ushtrie dhe 21 vjetorit të rënjës së familjes Jashari. Vendosa të bëjnë një emblem të ushtrisë qlirimtare të Kosovës me gëzhoja fyrshekësh, gëzhoja plumbash. Kjo është punu me 2100 copa gëzhoja plumbash. Dhe është normal që ma i veçante në Kosovë dhe rëndin tonë. Mozaiku është dhurat dhe dorëzohet ditën e enjte. Këtë punim ja dedikoj në Nësal dhe Gocit Hamit, Jashari, që luftuan krah për krah me 5-6-7 mars me komandante legjendar Adem Jashari. Do me tha, punimin ja dedikoj dhe do t'ja dhuroj generalit Musa Jashari. Gashi që vitin e kaluar zbuloj portretin e komandantit legendar Adem Jashari të punuar me 200.000 fishek, si dhe portretin në drutë të Skënderbeut, thot se punimet të tila do t'u dedikoj edhe heronjive të tjerë. Projekti radhës është për heroin Agim Ramadani. Ka disa ditë që i zhdukur po trajtohet një sërb nga veri i Kosovës, vetura ti është gjetur bashkë me gjumë të gjakut brenda në të, policia mohoi të ketë lidhje me vrasin e Oliver Ivanovićit. Ka rreth një vit që është vrarë. E pikrisht me rastin atentatit ndaj politikanit serb Oliver Ivanović u lidh edhe zhdukja një personi me mbiemër të ngjashëm. Një person me inicialet V, i cili ka punuar si taksist në këtë pjesë këtu në qendrën të Mitrovicës Veriore, është zhdukur me 28 shkurt, por se makina e tij është gjetur me 5 mars. Në të janë identifikuar Njolla Gjako dhe Gëzhoj Plumbi. Ksenia Bozhovic, bashkëpunëtore afërt me politikanin e vrarë, ka deklaruar se taksisti i zhdukur ishte i afërm i Oliver Ivanović dhe u shkonte shpesh në seli të iniciativës qytetare. Mirë po në rajonin policor në Mitrovicën Veriore, mohojnë se rasti ka lidhje me Oliver Ivanovićin. Personin në fjalë ende nuk i kemi gjetë, ndërsa në veturë mbranda janë gjetur elemente të cilat mund të lidhen me veprën penale. Me gjithë faktin që personin në fjalë mban mbi emrin e njëjtë, mirë po absolutisht nuk ka të bëjë me familjen e tashmë të ndjerit Oliver Ivanović. Makina e personit të dyshuar është në hetim. Mbrëm. Dikur e thore si 19, policia Kosovës në komunën e Zveçanit, në një zonë malore, ka identifiku automjetin të markës Volkswagen, cilin besohet se i përket personit të raportuar si të humbur. Si pas hotit, me që personin nuk është gjetur akoma, edhe rasti po trajtojt si personi humbur. Dirisa gjurëmët e gjetura kam bërë që të jetë vepër penale serioze. Të njëjtin person e njohin taksistën nga komuniteti shqiptarë. A njeni më emrin bjene? Jo, për figurë se të kalim të ashtë të përshëndetit që obane e mirëve që ma shumë heqë. Por nuk kanë do një informat jetër, vetë se thonë se ka punuar në kompanin private të taksive Team Taxi. Nga këta të fundit nuk kanë komentuar asgjë, bilas shoferet e taksive nuk kanë dashur të përgjigjen se kush ishte personi i zhdukur për afër një jave. Dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po e mohon të ketë thënë se për njërin e Kosovës duhet të fitojë edhe Serbia diçka. Për këtë deklaratë botuar në media botërore, po thuhet se ka pas gabim gjatë përkthimit. Lideri i Serbisë thotë se njohja e Kosovës është e mundur.
Vuçiçi i Serbis thot se nuk ka njohje të Kosovës, përderisa edhe Beogradi nuk merr diçka. Kësi tituj patën shumë media të njohura në dy ditët të fundit. Ato ju referuan një interviste të Aleksandr Vuçiçit dhe në agjensisë italiane të lajmeve, ANSA. E lajmë këto ishte deklarimi ti i parë se njohja e Kosovës mund të ndodhë. Ne duhet fillimisht të gjejmë një kompromis, ne nuk duhet ta njohim Kosovën pa marrë asgjë nga ana tjetër. Por, pa kaluar shumë orë nga intervista e ti, me gazetarin Franco Cuitano, lajmu bët diçka tjetër. Kabineti i Vuçiçit të reagoj, e ANSA e pranoj se presidenti sërb u keq interpretua, me qenë se intervista u zhvillua në gjuhën sërbe. Kësisoj, u tha se ai nuk e paska përmendur fare njohjen e Kosovës, por paska thënë diçka tjetër, më ndryshe e më shkurt. Nëse nuk arrijet një kompromis me Kosovën, kjo do të ishte një katastrofë. Këtë verzionin e dytë, gazetari Cuitano ja konfirmoi edhe Deutsche Welles. Por Vuçiç në një paraqitje të përbashkët me kryeministrin italian Giuseppe Conte, të mërkurën dha një verzion të tretë të intervistës. Asgjë për njohjen unë nuk kam folur, përveç se kam thënë se nuk mund të flasë për këtë çështje, pasi që ne nuk kemi asnjë kompromis, por unë nuk mund të jem dikush që mund t'ja ndaloj kujdo çfarë do teme në bisedime. Nëse do të ishte i vërtet verzioni i parë, atëherë ky do të ishte qëndrimi më i prerë i Vuçiçit deri më tani për njohjen e Kosovës. Kjo pasi presidenti sërb jo rallëherë ka porositur se në dialog me Hashim Thaçin nuk mund të dalë fitues vetëm njëra palë. Kryeministri italian Giuseppe Conte ka kërkuar që të tërhiqet taksa dhe të vazhdoj dialogu. Të njëjtën gjë kërkoi edhe ministri jashtëm i Maltës Carmelo Abella në Prishtinë. Ministri i Punëve të Jashtme Behçet Pacolli ka gjetur një skenar se si të dilet nga situata rënduar rreth tarifës. Shefi diplomacisë thotë se Kosova e Serbia duhet të ulen në tavolinën e bisedimeve dhe në të njëjtën kohë të ndodhë biseda rreth suspendimit apo heqjes së 100%-shit të vendosur ndaj mallrave serbe bosnjake. Ne kemi kërku që të ketë reciprocitet. Unë besoj se taksa e ka pas efektin e vetë. Kështu tha krye diplomati kosovar gjatë konferences që e kishte në Prishtinë me homologun nga Malta, Carmelo Abella. Ky fundit tha se shteti i tij që është antar i Bashkimit Evropian thret Kosovën që sa më shpejt të shfuqizoj taksën në mënyrë që të rinisë dialogu. Në tentim të gjetjes së paqes me Serbinë fqinje, zëvendës kryeministri kosovar para disa ditëve i dërgoi letër presidentit serb Aleksandar Vuçiç. Edhe pse Pacolli nuk mori ndonjë përgjigje nga kreu i shtetit të Serbisë, ai me këtë veprim bëri një akt politik e paqësor. Ti kthehemi normalitetit. Për arsye se diskursi Prishtinë-Beograd po më duket ka dalë jashtë kufive të normalitetit dhe është po pak a shumë një temë si ta quaj epja dika. Mysafiri foli edhe për procesin e liberalizimit të vizave për kosovarët. E di që ka një numër të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian që për disa arsye kryesisht politike e refuzojnë që të japin liberalizimin për Kosovën. Mendoj se këtu duhet të vazhdoj dialogu. Pas kësaj, Abella tha se Malta mbetet partneri madh i Kosovës në rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik si dhe antarësimit në organizatën ndërkombëtare, siç është Interpol. Kreu diplomacisë malteze gjatë vizitës ka takuar edhe krerë tjerë shtetror dhe ka nënshkruar një ujdim me Kosovën për heqjen e tatimit të dyfisht. Ndrojmë të një temë, një protest është mbajtur sot para Pallatit Drejtësisë nga familjarë dhe miq të dy vajzave që vdiqën si pasoj e goditjes me makinë nga një 20 vjeçar në rrugën bën në Prishtinë. Ata kërkuan rishikim të vendimit të Luftri Musa, i cili u dënua me vetëm 3 vjet e gjysmë borg. Në rrugë nxori pak kënaqësia me një vendim të gjykatës themelore në Prishtinë. Ky institucion i drejtësisë dënoi me 3 vjet e gjysmë borg 20 vjeçarin Luftri Musnaj, pasi e gjeti atë fajtor për një aksident si pasojë të cilit vdiqën dy të reja. Familjarë e miq të viktimave, Lindita Abdullahu e Florieta Rugova, por edhe qytetarë të tjerë kërkuan rishikim të vendimit dhe më tepër dinjitet në ndarjen e drejtësisë, sidomos në rastet e rënda në komunikacion, si ky që ndodhi tetorin e kaluar në rrugën B. E ku ta marrim forcën e? Ku të bëjmë ball që të jetojmë me gjithë këtë dhimbje që na e bërë të zezë çdo ditë
tonën? Ku është drejtësia që po i vret lënditën e Florjetën? Për herë të dytë, e neve po na vret për së gjalli. Në këtë protest, ku nuk u kursyen as lotët, u tha se drejtësia po vepron me kriteret të ndryshme. Pa disa kohësh, një njëri i cili vjedh një shumë dikun 500 euro, dënohet me 7 vite burg. Por kur vjen puna të personi që i vjedh jetën, dy vajzat tona, dy motrat tona, ai nuk dënohet as me 3 vjet. Çka i bjen kjo? Që motrat tona as pas kanë bletë as 500 euro? Një e afër me së ndjerës Abdullahu tha se 20-vjeçari që shkaktoi aksidentin kishte bërë edhe shkelje tjera në trafik paraprakisht. Si pasaj, gjykata nuk i mori këtë fakte parasysh. Policia e Kosovës është në djeni që ky person vetëm pak ditë para shkaktimit të aksidentit është ndaluar edhe për shkelje të rregullave të komunikacionit. Për më tepër, veptura me të cilën është shkaktuar aksidenti ka qenë e paregjistruar. Familjet e dy viktimave thanë se do të ankohen në gjykatën e apelit pasi nuk do të pajtohen kurrë me dënimin që i është dhënë Musajt. Rifillimet e punimeve në tunelin e Mitrovicës kanë sjellë përsëri telashe për banorët e vozicit që e përdorin atë për të hyrë në qytet, por zyrtarët e Ministrisë së Infrastrukturës premtuan se do të bëhet shpejt sanimi. Na u thonë në për qytet kanë një orë gjysmë ore bova kitë për këtë kolon. Në këtë urë nuk mund të kalojnë dy vetura në të njëjtën kohë. E kjo është njëra nga rrugët që duhet përdorur për të hyrë në Mitrovicë ka gati 4 muaj. Pasi kaq kohë ka që kanë filluar punimet në tunelin e Mitrovicës, ku kjo po paraqet të lashe për banorët e kësaj ane. Qet 4 muaj gati, e u hi për 4 muaj, jon 6 po duhet këtë përmisimi. E atëherë na po jemi në humbje akolla më shkuaj. Që kjo pjesë është shumë e ngarkuar. Edhe është në rregull që kanë ndërthu mas pore, se kanë e nevojshme me rregullu tunelin, por o dashmë me kap me seriozisht një punë diku që e merr e punon. Punët në këtë tunel po shkaktojnë telashe edhe brenda qytetit. Na ka bllokuar këtë qytetin, e ka bllokuar komunikacionin, ne si firma këta të smë qarkullojmë. E pas fillimit të punimeve të fazës së dytë, në teren kishte dalë dhe menaxheri i projektit nga Ministria e Infrastrukturës. Është e nevojshme tërë struktura e tunelit të hidroizolohet. Kështu që për këtë shkak pak i nxvari punimet. Ky i fundit së bashku me udhëhecin e punishtës premtuan se punimet nuk do të zgjasin shumë. Puna për disa javë domethënë u ndalu, po tash faktikisht veç e kemi marrë aprovimin për me vazhdu, edhe besoj domethënë për 20 deri 25 ditë maksimum ditë pune domethënë do ta përfundojmë. Vlera e këtij projekti është rreth 400.000 euro. Mësuesit edhe këtë vit nuk mund të pranojnë dhurata nga nxënësit me rastin e 7 marsit. Ky vendim i marr vitin e kaluar nga drejtoria komunale për arsim në Prishtinë u kërkua që të respektohet përsëri nga të gjithë mësimdhënësit. Mësuesit që do të pranojnë dhurata nga nxënësit e tyre më 7 mars do të ndëshkohen. Në fakt, ky vendim që u mor vitin e kaluar nga Drejtoria Komunale e Arsimit në Prishtinë, po kërkohet të respektohet maksimalisht edhe si vjet. Do ta formojmë një komision për hulumtimin dhe verifikimin e dhuratave janë blerë apo jo në përshkolla. Po nëse verifikohet që ka ndodhur kjo, atëherë do të merren masa disiplinore ndaj mësimdhënësve të cilët kanë pranuar dhurata. Të vetëdijshëm dhe pro ti janë edhe vetë mësimdhënësit. Tregojmë prindërve përmes mesazheve në grup që kemi që nuk pranojmë dhurata për shkak që nuk është ditë e dhuratave, është ditë që duhet me bashkërisht me festu. E dim që është ndaluar me leqë të pranojmë dhurata, nave që kemi dhurata ma të bukur në klasë, fëmit janë vetë dhurata. Me gjitha të, drejtorët e shkollave thanë se u kujdesen që edhe njëherë t'i lajmërojnë kolegët për këtë çështje. Neve kemi bërë njoftimin edhe në grupet tona të shkollës, edhe në email të mësimdhënësit i kemi njoftuar, gjithashtu i kemi njoftuar edhe prindrit dhe komunitetin përmes faqes sonë në Facebook, që të mos sjellin dhurata. Ata janë të bindur se në ditën e festës të gjithë do ta respektojnë porosinë që kanë marrë. Ata tani më e din këtë punë, ose besoj që do të ketë probleme të kësaj natyre. Kundër dhuratave të shtrenjta janë edhe prindërit, por jo edhe ndaj atyre modeste e simbolike që bëhen për të treguar respekt për punën e mësuesve. Një lule apo një libër do të ishte një dhuratë shumë e këndshme dhe e pranueshme.
Arsyeja pse u ndalua pranimi dhuratave nga ana e mësuesve ishte mos ngarkesa e buxhetit të prindërve të nxënësve që nuk qëndrojnë edhe aq mirë financiarisht. Në këtë edicion ndoqët. Nxënësit e shkollave të Prishtinës nuk do të lejojnë nesër që t'u japin dhurata mësimdhënësve të tyre me rastin e 7 marsit. Shkollat u zotuese do të respektojnë vendimin e drejtorisë komunale të arsimit. Vendimi i Kuvendit të Kosovës për emërimin e Naser Shalës në krye të agjencionit për krahasim dhe verifikim të pronës zemëroi fort ambasadorët e SBA-s dhe Britanisë së Madhe. Ky fundit hoqi dorë edhe nga drejtimi i bordit të agjencisë. Zonja dhe zotri, këtë edicion në informative kemi përfunduar më herët, pasi me njëherë do të mund të ndiqni një lojë në basketbollit si Mobile Prishtina me ekipin nga Italia, Varese. Shikim këndshëm, mirupafshim.